A më cio? Ka thirr Dori, a lodh të thirr. Ha? A lodh të thirr Dori. Veç mos na fut njëri. Bë më s'fut ty, po të them. Se unë s'futi kam. Që të bo, si ke qenë? Ish të prit trade-in mu hap. Kur hapet? Fillu edhe pak, e, do ta marr nipin se e kam marrë dje, po ka qenë i shkreti në spital. Por, E mrapa jam kanë me familje. Rë. Jam E të di ikë dhe unë shtash kam plakun dhe unë për spital o dzirë. A je ma mirë sot o vlla? Rëp mirë kam qenë dhe dije. Më shajtë në dzio, kush më sha me rëp të shaj mrapsh, kush do qoftë. A i kam gjetë rëp në rruguna. O kos. Më kanë shajt, i kam shajt. Ti e di më mirë se unë s'du me të hymë punë tua. Po dzio, me të shaj ty kush, a e shanë vlla? Ja, kam sha në herë. Po, unë e shaj, e pa blok. Nuk e shaj. Dakor. S'ke pse e shaj, kërka. Bablok, më ka shaj, më ka dash me mul, kaq, e shajta, më shajti e shajta, kaq, s'kam në i gjë. Po me marrë me më gazmu, prap, prap e shaj. Lëpiresh, po i ka të qifsha rëp se ju jeni lëpirë sa që thoni se unë s'di se që janë lëpirë, jo kara. I që vini. No, thank you. Ju jeni rëp qira, rë. Thank you, thank you. Një, dy, lëpirs, lëpirs. Që ai që i përmend llafet, që ai është vejt. Nuk kam se di lëpijem kërkuj, s'ma hash këtë 2 metrorësh. Po dzio, nuk e kam pas në herë, unë as du me fol fare për të se ai famë do, s'du t'i jap kujt famë, bishe, se kam gjetë në rrugë famën, me edhe as kujt as atit. Rëp të shtëpisë Erdhi më ke lanë lesh, gacmojnë, po vlla, më shqiptar, shajti e po shajta. Qa problemi ka? A më shajti me rëp? Po, e shajta edhe unë me rëp, me qa Ja duhesh za të ti shaj. shoh, për të Edhe të kaq. Turp ti vi. Ë? Turp. Por. Po nesër, bishe, nesër do shkoj të spaku, rëp, me life up. Të spaku? Por. Është të pa, po le të vjerë të shovi, se po më bote presion shpar në privat, sy live e sy live, pra na i hynar. Po zio, a dal pak ty vetë jerë me atë, ta thrastu, se do me më shajt live. O zemër, qa thu? Hajde, hajde se më hy live, qa kishe me më thënë? Se s'du ta përfshi zion. Qa kishe me më thënë? Qa kishe me nxjerr? Qa kishe me bo? Pasha kokën e denaros, gjëa vogël me mnoll, gjëa e vogël me mnoll, si kur kot me e pa i rëp ti ma ke bo. E që ma e men qa ka me të bo, mos më bo ma mu presion. Presion, hy live të më bo mu kështu si kush nuk ka, hy live e hy kut në qojt kari. Më lem punë time se rëp të motra nuk do të ndahe më. Burri keq. Esëll jam sot. Qa ke që më bë presione? Pranoj asaj. Ku orë? Thuj të vi se ja pranoj unë. Do të rafi, po nuk më rref kush mu, orë ti bish. Se më rref kush mu. Kush më ka shajt nga ropte, kush më ka shajt nga motra, nga familja, ja kam kthy mrapsh. Ka sha fëmijët. Po jo, se si ka sha fëmijët ai, s'ka lutë mend me më sha fëmijët e mi, jo. Po ikni jo intriganta, s'kam hy këtu tani, më leni rahat, bëjmë një muhabet për qef. S'du me u marrë as me semin, as me asnjë. Më shajti e shajta, kaq. I pata kërku ndim. I thash, më nimo. A kupton, më tha do të nimoj, më bë tatuazh, okej, i thash. Kaq, hyni më shajti. Do të me më poshtru, me majt legenin e vetë, su bëna legenin aty, edhe kaq, po ikë se më të i dhënë famë aty, të përmenat. Dil, dil, po më vdek denarët dal jashtë, nesër i bëj denoncim të spaku, bëj edhe denoncim live shtu. Ka pagujt lek me më vra, vlla. O policia shtetit, ka pagujt lek me më vra, o spaku. Ka pagujt 200.000 euro me më vra. Po ka me më vra veç bolet. O policia shtetit, ka udh lek me na vrarë. Qa tu u bë kështu? Po na vrasin live. Nesër kam për të denoncu në spak, më vdek motra. Për kokë çunit. Për kokë dy kalamajve, po nuk e denoncova në spak. Më vdekshin dy çunat. Se o i pabes, pranaj. Po shkusha në privat me të, i thash, rrim lere atë mu në punë të mija, kupton, në shajta nga robt shajta. A kupton, se nuk të shajta pa arsye. Spiun. Normal që të bëhem spiun. Unë s'kam probleme me asnjë, veç me atë. Edhe kush do hynë njoni që do merret me atë, edhe ai ka për të hangër në spak. Nuk ka denoncime këtu nëpër komisariate, se paguajnë lek, e myllin, do shkoj te spaku. Që t'i them filani, po më kërcënon me më vra. Po ikë se nuk hyna me u marrë me atë, po. Leni në punë të vete. Sa i atë punë do bish. Po ikë se s'jam tu e përmen fare, ça keni bo ju, si keni qenë. Më rob shpisë doja me u marrë me të, më, a kupton, as me i fol, as i fjalë, po erdhi prapë tu më bo presioni, tu më sha, tu më bo. A kupton? Edhe unë e shajta se s'ja lej mangët, kush më shan o bish për kokë çunit, t'jetë më i forti, po më shajti nga robt bish e kam për ta shajt, kushdo qoftë. Si më shajti më nga robt, se ku i kam gjetur në robt, në rrugë? A ke frikë, kozë, robt asi lloj frike, për ça me pas frikë? E ikë bishë se s'kam hy këtu me përmen, as atë, as askënd. Po mi për qef të karit tim, me kap një lek shtu. S'ka majt mu kush me buk, as njoni nga këta. A kupton, s'më kanë dhanë as buk, as njoni, as tjetër. As kush. S'më kanë dhanë buk me harë, shta mu. As më kanë dhanë lek, as asi gjërë. Veç unë i kam ngrejt, krejt. As njoni s'më ka dhanë, asi gjërë. Sa për të informacion. Gangsterrat ku i ke? Bishe, s'kam nevoj për gangsterra, unë gangster bëhem vetë, me e pa bythën ngusht. S'jam zier me asnjë shok. Ka vdek berberi. Pa i ka burë se s'jam nga këta që nxjerr regjistrime e gjona, po po i puna ani kare, që regjistrime është të nxjerr se s'jam spiun unë. Po me më ndodhë gjë që ata të parin e çoj te spaku. Gjëja më e vogël, la spaku. Si e ka emrin ky i spaku tërë? Altin Dumani, ka ik Dumani, jo, e tjetër. Si e ka emrin ky i spakut? O çuna, si e ka emrin ky i spakut, i bëj thirrje. Dun me më vra, o dak. O moderatora, mi hiqni këta komentusa karje, por se s'dua të më shofin. I ta ishke të në qau karin, dy orë të njëjtin koment, ky i kërë kara me dil jashtë. E di për qa më vje keqe, bur që dal nga vetja varri karin, mbi nivele legenash. A kupton? Si menon ti, kam frikë? Me rob shpije s'jam tu u marrë me të për hatër të Klevjes o bish, me rob shpije. Se s'du ta mërzis Klevjen, se Klevjo rri me të rëp. Dhe s'jam tu u marrë me të më. Po më ngacmovi, pastaj do ta ngacmoj. Po, po më lanë punë time, s'kam punë me të. Po më doli me më ngacmu, do ta ngacmoj. Po më shajti, kam për ta shajt. Po më lanë punë time, do lejmë punë vetë. A kupton? Po më ngacmovi, do ta ngacmoj. Po pa punë e vet, më shajti e shajta. Kaq. Po pastaj po do me bë gjëra tjera, vazhdojmë dhe me gjëra tjera. S'ka problem. Po nejti n'punë të vet dhe unë punë time. S'kam punë me ta. Nuk i shkon atij të merret me ne, burrë, gjitha i burrë, u marrë me tiktokera. Kam pagujt 100 kanë për ty. Robt e motra nuk i gëzo askush, as 100, as 200. Të vi kush doj, le të vi të m'gjuj, po pati boler. Më vdekta e motrë, sa deri kur të vdes kam janë sha të në fisin, kush do qoftë ai, që do më gjuj mu dhe nuk ka pjellë motre që e nxjerr nga burgu. Do të vejnë tritol. Po të vinë të vejnë tritol. Kari nuk më ha. Vinë të vejnë tritol të kalamajt e vegjël, të vinë. S'ka pjellë rob që i nxjerr më nga burgu. Po ikë se nuk du të merrem me të më. Për hatër të Klevios, a kupton, nuk du të merrem, s'du ta mërzis Klevion, se kam shok Klevion. A ne nuk du ta mërzis, a kupton, me që rri Klevio me atë, po me që shajti, është u shajt. Po mos më kishe sha, s'e kisha sha. Po të kishte pa hallin e vet, s'e kisha sha, më shajti e shajta, kaq. Nuk ka në një gjë për me thënë wow. A shajte, po, u shajte mrapsh. Dil jashtë, për kokë denarës tash dal jashtë. Për kokë kalamajve nëse nuk dal jashtë. Dal jashtë ku të më çohet kari mu. Vje me qesh me ju komentuesit Sa të papam jeni Dil, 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 dil Ku me dal? Rrotakari, ku me dal? Ku me dal pa 2-3 shefa me vete, rrotkari Ku me dal pa operacionale me vete Ku me dal? Ku me dal pa polici, më rrotakari. Unë kam dal me polici kur s'kam pas probleme, jo më kur kam probleme. Që ku erdhi Eli, o Elo. Ika o çuna, ika veç për kaq hyna. Veç për kaq hyna o çuna. Me ju thënë që nuk hyj mo me shabi, se s'jam të hyj me, me u sha, kështu se ju shtë doni. A mërë kam fillu presione. Jo mërë qa presione, se s'jam të u marrë me u sha, bur. S'ka lidhje presione, bur. Se edhe në njoni që do marrë me bo presion, do t'i them, bish më ka shajt me rëp, me të shajt kush me rëp, ty, qa i thu? Më ka shajt, a kam shajt. Kaq. I ka dal pija, thot njoni, ta shifsha motrën. Ty që thut ka dal pija, po i kërë pjellë motrë. Unë i pim kam qenë, s'po them që s'kam qenë i pim, po me më shajt kush shaj dhe e sot. Jo veç i pim. Kush më ka shajt e kam shajt. Po i ka të lahem pak e të vishëm, të pi një kafe aty poshtë, edhe shifna më vonë live prapë. Se kot hyna. Po, s'kam qef me u marrë me, thënë vërtetën, nuk i kam qef problemet. Po kush, kush ma ka cënu familjen, e kam cënur. Ma kupton. Kush ma ka sha familjen, e kam sharë. S'ja kam lënë kujt marrë, kushdo ka qenë. A ka vra, ka prea, ka thera. Qa do të ketë bë, në moment që ma kanë sha familjen, s'ja kam lënë kër kujt marrë. A më ke sha familjen, a më ke thënë qifsha rëpt. Po. E për ta marrë mrapsh, kushdo qoftë. A kupton, kushdo që ma ka sha familjen, edhe kur më kanë marrë peng, a kupton, edhe atëherë, se s'kam pas gjë mas shpirti, edhe atëherë, a kupton, kam bë diçka, do thush ti, s'ke vra kanë, po mirë mërë, s'kam vra kanë. Ke hangër shpulla, po kam hangër shpulla, kam hangër, s'po them që s'kam hangër. Shkoj të kapi fire një herë, pastaj ditë më kapi mu. Ehm. Ka me ju vra buka Semit. Mos ka dhënë një bukë Semi, bish. A kupton, as nuk e kam pranu një herë me më dhënë bukë. As Semi, as as në një. S'më ka dhënë një herë bukë mu, kush. Ikën se s'du të merrem, o, s'du ta përmend, më leni në punë vetëm. Më shajti e shajta, kaq që jeni tu e bë tragjike, sikur çka ka ndodhur. Më shajti, më nga robt, e shajta dhe unë nga robt, njëkohësisht. Qa më shajti e shajti. Ku e problemi është? Qa më hani karin në komentusat e karit. Pse shikon familjen, në robt e shtëpisë. Shikoj këto 11.000 veta live. O kar, do të qi mbyll sa më do jap e lek, o kar. Do të shi ty të parin, se ti e ke shajt i pari. Unë do të rëhoqë se desh ma futi dhe mu po ika unë. Do të Nasha ka për të bë ty, e mos kujto se të ka falë. Merë, merë me sa, me ke pati si shkoj si mos bas, respekt, respekt i thomë unë. Po, po, ma men që e shajë nga rob, kujto se të ka harru. Ha? A ma men kur të shate nga rob, kur e shajë nga rob. Po, or, ti, ti. Kush ka shajt? Ti, Sami. Po ja ka pas shajt, pe kam kërku falje, unë ja gua Sami, o Sam, ta unë kësha zemren, rrit zoti familjen, me ty jena deri në fund. Futja shishe mbyll me video, të bëhet viral Kozak Braqi. S'ka pjellë motra me më fut shishen mu, mos ta fusin ty e vari kars, e ik dil jashtë, të qi. Diler jashtë kurv. Diler kar jashtë, vari kars, bythshim. I që mos ta filloj me ty. Rrotkari. Dhe ti atë do, me u shaj. Ja pas kanë fut shishen aty të më duket. Ja pas kam fut shishen në byth atit. E pas kam harë shishen. Uh, dhe të nejtë me hekër me vetesh tash. Se na kapin rëp. Do të me majtë në i patlake. Po të shafari, nuk shafari, jorë. Nuk shafari, se gati e ka po shajtir. Kushdo që më shan e shaj, më vdekshin dy kalamajt. Kushdo që është, ai që më shan e shaj. Njeriu më real në TikTok. O El Parubi, të rujt zoti familjen. O çuna, unë jam si jam e bishe, po të paktën bes prem nuk jam e shok. Njerëz mrapa krave, pse e shave semin? Më shajti e shok, se nuk e kisha me e sha kurrë semin. Më shajti e shajta, isha i pim, erdhi më provokoj, tu më shajt. Edhe e shajta. Kaq. Bishe, unë nuk jam nga këta tipat që në, tik, në, në tu lëpijem, në privat e shaj nga rëp. Jo, bishe, ashtu nuk jam. A kupton, pse tërhiqesh, thot. Nuk është jam tu u tërheq, jam tu tërheq se s'du, kam dy kalamaj me rrit. Normal që du tërhiqem. Po kush më shan e shaj? Është gjë normale. Kush më shan nga rëpt, ja kthej edhe unë me rëpt. Po jo se nuk jam dhe unë rëp pa rëp më burrë, që ma fusin shishën e si thot ai. Mu më rrujnë karin me më fut shishën, radhë parë. Edhe me më rraf më rrujnë karin, se e kam dhe unë ca rëp në fis, që janë dikushi. Nuk jam rëp pa rëp, mos më shifni që jam digjeneru këtu në TikTok. Na kupton. Nuk jam dhe unë rëp pa rëp, i kam dhe unë një 2-3 njerëz. A kupton? Nuk jena vari karin, rëp le që jam dhe vetë, rëp. Me, ja me, me i lën kalamajt rrugëve, rëp nuk ma kari për asnjë. Kallashin makinë dhe hec. Zjarr. Qa kanë me më bë? Kanë me më vra. Po po më vra, ner do më bëjnë. E di qa neri do më bëjnë me më vra? Do më neroshin, rëp. Nuk jam njeri pa njeri unë, re, që më marrin e më rrafin e më digjenerojnë kështu, re. Mos kujtoni se më digjenerojnë njeri kështu, re. Ja, shi motrën tu marrë lek borxh, në çdo vend hy, nuk le njeri pa i marrë borxh, e pa i dëmtu krejt. Qa të kem mundësi, re? Vesh llafe ke. Unë llafe kam, po njerëz të mi s'kan llafe. Sa do i mirë i keq. Nuk më lejnë, si do t'jem. A kupton, edhe i mirë dhe i keq. Ma kupton, nuk më lejnë rëp të motra, se kam dhe unë njerëz, s'jam pa njerëz. Ju kam duk pa njerëz kështu, kam dhe unë njerëz sa të dushër. Do rrifesh, pjell motra se më rref s'ka. Ndash me dit, pjell motra se më rref s'ka. Po, me i ra kujt në qafë, rrafin. Me i ra kujt në qafë, rrafin. Kush më ka ra në qafë, ja kam kthy. Kush do ka qenë. T'jetë më i fort i venit, më i fort i... Me më ra në qafë, rëp të shpis nuk ja lej, me aq mundësi sa kam. Me aq mundësi sa kam, s'po them që do bëj namin, po aq sa të ke mundësi do të do bëj. Do ke mundësi me sha, do shaj. Këtë kam mundësi me bë, me sha, me sha. Vit më rrafi në njoni edhe shifeni. O dak, unë nuk kam probleme me asnjë. Mu gjë a vogël që do më nolli, a kupton, unë veç atit kam për t'ja faturu. Do iki të spaku nesër, do hap live-in në spak. A kupton? Nesër do i bëj thirrje spakut që kanë pagu lek me më vra, filani fisteku. A kupton? Më ka plas edhe kapanoni, më ka vënë edhe tritolin, ka pagu lek dhe te komisariati dhe ma ka mbyll çështjen. Tani ku ta gjej drejtën? Unë kam për ta bë këtë gjë. Ta kem paraprit, që si do të shkoj puna, kam shku atje, a kupton? Do shkoj nesër në spak me live hap. Për kokë çunit. Dhe do them ky person ka vënë tritolin dhe do ja tregoj edhe mesazhet që ka shkrujt sot, që i kam aty. I tregoj se që më thot, se që më bën në këne ne. Me që do ka kështu. Unë nuk du të bëhem spiun. Po ai nuk është se më vje vetë mu. A kupton? Unë, unë e di se ça do më bëjë. Ai do më presi në besë me në njonin, do më presi në njonin në besë nga këta. Që janë, që menojnë. Po kush do më presi në besë mu, kam për t'ja shi motrën pjellë. Kam për t'ja shi fisin mu në pjellë. Kush do që do më presi në besë. Kush do qoftë, ai kam për t'ja shi motrën. A kupton? Nesër e shifni. Unë s'doja mu marrë me të, biles do i thosha, ti në punë tate, ma bo Allah se e mosha plakut tim, nuk du të merrem me ty, a kupton, varri karin. Më shajte, të shajta. I kshi fallin tat, më thuj më fal, të më fal, e në më rregull, s'kam punë me ty. Po me që do ke kështu e bëjmë kështu. Ti spiun je, po spiun të bëhem, ça të bëhem, do shkoj te SPAK-u, ça t'i bëj? Të më vrasi e kar? Paguj 200.000 euro të më vrasit, për 200.000 euro më vret komshiu, rrot kari. Do rri unë qia rëp, të menoj që të gjithë dun me më shit. Po jo, se s'jam rrot kari. Shkoj te SPAK-u atje, i them o bishe, ky do me më vra. Që unë s'kam probleme me asnjë veç me këtë. Më ka vënë edhe tritoli, ka pagujt lek me më vra. Tani, si m'ja bë? Që ky person, do me më vra Semi Dubai, ka pagu miliona me më vra. A kupton, a do këshu? Këshu e bëjmë, po do më japësh lek pastaj do thush hiqe. A kupton? Unë nuk du të merrem me ty. Rri shif hallet e tuja, shof hallet e mia. Kaq. Po do me më vra ose me më gjujt, shkoj gjuj këta herë që të kanë sha me rëpte me fis, pastaj edhe më vrit mu. Kur të më vri mu radha, më vrit dhe mu, s'ka gjë. Po shko, a kupton? Shko herë te këta. Unë për kokë, po për kokë denaros kam për t'i shku nesër në SPAK, po të them edhe herë. Dun me më vra, o bish, me lek. Filani fisteku, na faktet më ka vënë dhe tritolin, është i njëjti. E ka myll çështjen. Policia nuk e rruk karin, policia merr lekët edhe s'i ha kari për kozakun. Kur të vdes kozaku bëhet nami. A kupton? Kanë pagujt lek më ka vënë dhe tritolin te kapanoni. A kupton? Ky person ka pagujt lekët më vënë tritolin. E di unë. Se sa fola për këtë, më plasi tritoli. Ky ma ka vënë. Tani, me që ma ka vënë, tani do me më vra, mu ka qep me më vra. Ik tani në SPAK. Po, e myll SPAK-u, se e djelë se të kësha ik. Nesër, burrë qenë mjes. Për kokë dy çunave nëse nuk shkoj te SPAK-u nesër, më shani gjithë nga rëp. Ça t'ju them, o? Që ky ma ka vonë edhe tritolin, tani ka pagujt lek me më vra. A ka mundësi o SPAK-u? Ta zgjidhim. Ka kap frika. Po frika më ka kap, normal që do ruhem rrot kari, pse s'më kap ka frika, pse ça jam unë? Normal që më kap dhe frika. Me lek të shi nanën mileti. Ai ka lek. Pagu lek të ba dëm. Normal që e do ruhem, budallenj. Pse ça kujtoni, se do dalë shu? Si rrot karje? Jo, jo, bish, s'dal pa policar, policin me vete. Me pa bythën ngusht, ja marr patllaken. Ça ka me bë? Po ika se s'jam të fut Rasima e Rasimin e karit. Që du Rasimin unë? Ma kari më për Rasimin. Semi nuk e meriton me u sha, po nuk po them që e meriton me u sha, bish. S'po them që e meriton me u sha, po më shajt, e shajt, a kaq. Ça problem, me të shajt ty në njëri nga rëp, nuk e shane? A të erdhi kush dje te shpia, nuk ka pjell motrën që më vjen mu te shpia, o të qifsha rracën në pjell. Te shpia ime, do vike ti te shpia ime. Po hajde jerë. Nxirre audion. Po ikër se s'jam spiun unë me nxjerr audio e me bo kështu gjënash. Tritol te pallati. Po ta vejnë për tritolin kalamaj ka atje, le ta vejnë. Ta vejnë tritolin te fmijt e vegjël, po le ta vejnë më burrë. A kaq të fort janë, sa vejnë tritola, po më vdek motra ta vejnë. Më për kokë çunit nuk ka pjesë sa me që i shpëtorë, as perenia. Spiun, po spiun bëhem për familjen time. Dhe me mrojt veten time bëhem edhe spiun. Ça me bë? Po ikni vari karen se jam të marrë me këtë muhabet, apo për ty në bëjmë një lojë shtu. Në bëjmë një lojë pa vari karen, se të merre me muhabet e vari karen, ja tha ky kështu, ja tha jashtë. Igo bish në leni rehat. Kam syt. Shif hapi ti. Se dhe ti ke shajt shumë njerëz. Ke sha dhe ti keq. Mos kujto se të kanë falë Rezart. Do të hash edhe ti. Qesh, qesh. Ke shajt edhe ti njerëz. Kurse ti ke shajt kot. Kurse unë kam shajt, po më kanë shajt, i kam shajt. A kupton, unë paktën e kam justifikim, më shajtën me robt, o vlla. Ça kisha me bo? Më shajtën nga robt i shajtë. Prishtinë me lokacion jam, hajde. Asmi nuk të vjen kur do ti, Asmi do kur vjen ai. Kështu që Hap syt bir. Isha unë nuk i hap syt fare. Që ke qetësuar sot. Po ça do rri do bëj, do rri të u sha këtu nëpër internet. Vit më shaj në njoni të shaj. Po s'më shaj dikush nuk shaj kënë. Mafin pse e shave? Qin mafi shajtër? Më shajt mafin.